Me 10 hektar pyje janë ndjekur në parkun kombëtar Korab Koritnik. Mësohet se zjarri ka rënë mbrëmjen e së martës në njësinë administrative Zapod, në një nga zonat e mbrojtura. Për të bërë të mundur shuarjen e flakëve, kanë ndërhyrë efektivët e shërbimit zjarfikës të bashkisë, agjencia kombëtare e zonave të mbrojtura dhe banorët e zonës, të cilët kanë punuar për disa orë për izolimin e zjarrit. Për shkak të terrenit mjaft të thyer malor, grupeve të punës i është dashur që të ecin në këmbë për disa orë, ndërsa operacioni për shuarjen e zjarrit ishte i vështirë. Megjithatë, pas ndërhyrjes, vatrat e zjarrit u izoluan duke shpëtuar kështu nga djegja sipërfaqet e parkut kombëtar, i cili ka shumë vlera për rajonin e Kukësit. Si pasojë temperaturave të larta të ditëve të fundit, në territorin e bashkisë Kukës ka pasur edhe dy raste të tjera të rënjes së zjarreve në pyje e Kullota. Bashkia Kukës ka ripërsëritur thirrjen për banorët e çdo zone që të njoftojnë në kohë për çdo rast të rënjes së zjarreve. Një tjetër zjarr është regjistruar edhe në fshatin Boshaj të Kolonjës, ku flakët kanë përfshirë bimësinë e ulët si dushkët dhe pisha. Raportohet se deri më tani janë ndjekur rreth 15 hektar pyje e kullota, forca të pyjorës dhe zjarfikësi tashmë janë në vendngjarje, por terreni i thyer e vështirëson ndërhyrjen.